мандата до ти реалізуй. Në këtë vit vetëm kështë të përfunduar më një të regullt edhe mandati i dytë. Në këtë kontekst, unë edhe nuk e vazhdoj në politikën aktive në struktura politike, por e vazhdoj luftën të temën ndaj diskriminimit, ndaj edhe pasivizimit të shqiptarëve në Luginë të Prishevës në një nivel tjetër, dhe sigurisht që nuk do t'i lë rahat as Albinin edhe Vetëvendosjen dhe këta bashkëpunëtorë të tij që kanë marrë pjesë në shkarkimin tim, për të zbuluar makinacionet politike, për të zbuluar edhe korupcionet, edhe gjynimin e korupcionit këtë në komunën e Prishevës në paratë të Kosovës, dhe për të zbardhur në publik fytyrët e vërtetë për tërë të cilët janë njerëz të cilët bashkëpunojnë pa ndërprerje së vijnë natën e ditën bën patriot në Prishtinë me Albinin. Si ka mundësi, zoti Arifi, pyetja e fundit për ta përfunduar, gjithnjë do të keni hapësirë dhe vënë në A2 CNN dhe në komunikim me Bashkë, por si ka mundësi që mes shqiptarësh nuk gjehet gjua e përbashkët? Flisni shqip. Po shiko, edhe në Tiranë flasni shqip, edhe gjithsesi po gjejmë një lutje përbashkët mes partive politike. Në Prishtinë harama shumë flasni shqip, edhe gjithsesi nuk po gjejmë një lutje përbashkët, edhe ato janë qendrat e tona. E kur në qendrat e tona është përçarja e zhvilluar edhe e ngritur në një nivel shumë të lartë, atëherë e kuptoj që edhe në skajet e trojave tona edhe atë zhvilluar përçarja. Njerëzit kanë interese, politika